Përshëndetje, mirë se vini sërish në video leksionet e faqes Youth Online Work, ku ne specifikisht po merremi me instrumentet e Adobe Photoshop, një program grafik për të modifikuar fotografit apo imazhet tuaja. Vazhdojmë me instrumentet me Doodle Tool, e cila ka për mision, ja tani që të klikojmë, që të zbardh pra pjesën ku ne përqendrohemi, ku klikojmë. Pra nëse shohim këtë pjesë këtu, ne e kemi zbardhur atë në krahasim me një pjesë tjetër, pra. Siç e shohim, krijon një efekt, pra, sikur e ndriçon, pra e zbardh pak atë pjesën ku ne përqendrohemi. Është e dukshme. Okej. Rikthehemi po te ky funksion, por duke eliminuar këto veprime që sapo bëm, dhe për të marrë Burn Tool. Këtu lart janë specifikimet ku ne mund të shtojmë intensitetin ose të zgjedhim formën edhe madhësinë e mouse-it, pra aty ku ne do të ndërhyjmë. Kjo ka të bëjë në fakt quhet me djegjen e sektorit, dhe po ta shihni këtu, merr një pamje tjetër, pra ndryshe nga ajo pamja e mëparshme, tani pra ka një lloj forme tjetër, pra ne në këtë rast po e djegim imazhin. Siç e shikoni, ja. Është më e dukshme në këtë lloj forme. Pra ky është një funksion sërish që ne kemi mësuar dhe tashmë mund ta eliminojmë edhe nga vendi i punës këtu, pra që eliminon veprimet që ne kemi ndier, aksionet, dhe kemi pastaj efektin sfungjer, i cili jep këtë efekt këtu, pra i thith këto ngjyrat që kemi, bile po të shkojmë ndoshta pak më lart, për të ndërhyrë tek fytyra, pra edhe tek buzët shohim që ai i thith këto ngjyrat dhe na jep një pamje tjetër për shkak. Natyrisht është më e dukshme në pjesët e trupit të modeles, sepse pjesët e tjera në sfond është paksa më e vështirë që dallohet kontrasti. Okej, pra kjo është edhe instrumenti i këtyre efekteve, me një fjalë që ne i dham dhe që ju po i shihni nëpërmjet ekranit.